Ater, Spartakur tesi. Artur Akipi. Që kërkon të përshëndesi. E përshëndesim në vesën ti, në vesën ti. Gazim, u bëft 100 vjetë. Dhe të përshëndes vërtet vajnë me një speciale fare. E di që e ke përzemër atë kanë. Gjithashtu nga Sparta Kurteshi vjen përshëndetja nga Alt Vatha dhe shoqëria e tij. Alt Vathi thash. Ju përshëndes edhe unë nga Artur Akipi. Faleminderit, respekte dhe gjithë shumë atë. U largova pa përzemu, por si zogu në vloturi. Atere, Gazi, në Vezanti, super special. Përshëndet Danielën, shpirtin në vetë. Dhe me vete shmorën të. Faraderët, veç Danielën, shpirtin të. Por si zogu në flotur, me vete shmorën të. Veç da një në qirë, da një da.
Se de mim, se de mim, perdoe então.
Oh, so good.